e I pari, por jo më i miri, këtë shprejhje e ka promovuar e, Ebu Bekri Siddiqo, radi Allahu anhu. Si? Ebu Bekri, e, pas vdekjes e dërguarit, sallallahu alaihi wa sallem, u tubuan muslimanët dhe e zgjodhen për khalife, për të parin. Mm. E haj u tha, ju më zgjodhet mua dhe, dhe më emruat mua, mirë, po unë nuk jam më i miri prej jush si duhet kuptohet kjo? E para në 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 rastin e Abu Bekrit, kjo do të kuptohet si modestie e skajshme. Për ndryshe me dëshminë e dërguarit sallallahu alejhi wasallam, pas vdekjes së dërguarit e Abu Bekrit padyshim ishte më i miri. Kishte kishte thënie të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam për këtë punë. Me Megjithatë, çfarë e bën atë njerëj kaq të mirë, për vështirësi as e bën edhe kjo modesti. Edhe kjo modesti që nuk e konsideron ai veten se është më i miri. Dhe kjo është në raport me Ebu Bekrin, kuptohet si modesti, si mesaj për cilët ne duhet të të përfitojmë edhe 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 të të mësojmë është se ti mund të jesh i pari por nuk je domosdoshmërisht më, më i miri. Do thot mund mund të ketë në mesin e atyre që vijnë pas teje ose janë përgjithësinë tande, të andet, ketë njerëz, të ketë njerëz më të mirë dhe më të vlefshëm se ti. Kjo është e para. E dyta, kur e kupton njeriu një gjatë tillë, atëherë kur kurrë një nuk bëhet nuk bëhet nuk sillet si sovran, se njeriu në asnjë mënyrë nuk ka mundësi të jetë sovran. S'mund të ushtrojë njeriu sovranitet. Njeriu ka nevojë për njeriu, njeriu ka nevojë për për çdo individ të shoqërisë. Le të jetë ky ë më i dituri, më i suksesshëm, më ku e se çka, prapse prap një fëmijë i vogël mund të jetë mund të jetë në një aspekt më më i aftë se ky ose ky të ketë nevojë për ndonjë shërbim të atij ose kështu me radhë. Kështu që nuk ka nevojë njeriu të sillet si sovran kur nuk është i kthill, kur është e pamundur të jetë i kthill. Do të thirrë një kosisht edhe për bashkëpunim, do të thotë. Pra, këtu bëhet thirrje për kolektivitet, padyshim se asht, është është njeriu është krijesa e cila e cila për të jetuar mirë vetëm kolektivitet mund ta bëjë një gjë të tillë.